بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سپارش في زيراسل پرفاسوس تكشير بسيس اسلام من استوك تي پشندس چطو پشاد عبدين دي پشاد حجوار پستاي نيكو شير المولارن زيني چلي نكافتون نجد وكتو në veçanti Hafiz Hakimin e cili ka gjetë kohë edhe mundësi me ardhë edhe me ne zbukuru këtë natë santit në këtë mbrëmje kuranore edhe Hafiz Mehdin gjithashtu po edhe ju gjithve që jeni prezent këtu të ju përshëndet me përshëndetjen e banorëve të xhenetit assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sigurisht se vet titulli i këtij takimi ose i kësaj mbrëmje është mbrëmje kuranore. Do të dominon leximi i fjalëve të Kur'anit, fjalëve të Allahut, Kur'anit madhërisëm. Natyrisht, dikush sigurisht se do të na zbukurojë edhe me një ilahi të bukur, një porosi prej porosive të Kur'anit dhe Sunetit. Ju e keni lexuar shpallën atje e disa prej atyre që kanë pas më marë pjesë të fatë. Praktikisht e kanë konfirmu pjesëmarin, mirë po për arsye të cilat ata i kanë dhonë e shembulli vjetër arab, thot ai që so këto yzrin e ka me veti. Tash, a është që ashtu që kanë dhonë apo jo, nuk e din, po arsytimi për ta është ata kanë yzrë që sënë këto dhe mjafton për neve si musliman me u pajtua dhe me arsytu ato që ata na kanë dhonë. Me gjithat na kanë porosit me ju përshëndetën, ju falenderu prej zemrës, për pa mundësin që me qenë sonë të në mesin e ju. Une, pa humë ko, kësha dash me i lutë dy hafizat, cilit dojnë ta, daqin me shortë, daqin me marveshje, ne të na i ledzojnja dy tri fjallë për i Kur'anit madhërishëm, sepse është me mira me shka kishim me fillu këtë të bimë dhe këtë mrami kuranore. E me pastaj, është me regullit edhe me rendit që edhe aji cilë është një koqiri dhe që në ka thirë që jemi në shpinë, ti është shpia Allahit, po ati që përkujdeset për kështë shpi, më darë në zia me ne i thonë një të tri fjallë dhe me ne uru mirë së ardi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد صدق الله العظيم. جزاك الله خير يا شيخ. E falenderojmë Hafiz Mehdin për këto fjalë të Kur'anit. Edhe pa humbur kohë e dhom fjalën Haxhi Remzis. Bismillahirrahmanirrahim.
Falenderimi të kanë Allah në zhërëshanë hu në kryusit e botëve dhe kënësia Allah në zhërëshanë në shumë di me të dashin të Muhammed në Islam. I falenderoj hapo zlirë që në kanë gjithë ku më ardhë në në këndru që në zonën e ty të bukë më në këndru së të fjallë më Allah në zhërëshanë hu dhe më në zëmë bukë të gënë. Po ashtu e falenderoj këtë të orë në bërësit si sa më thejës që ka ardhë dhe kanë gjithë ku më në shëllu me këshilën të ti një ardhë bukë. I përshëndes kolegët e mi dhe gjithë një uaj që keni prezentu në këtë një zbukur këtë brani. Po të njëjtë e kosh këtë rrasë që të falendrojë Allah në shumë që në ka mëndësu Allah në shumë që të mërë këtë gjami të bukur, këtë gjami të një në këtë vend. Që të kujtojmë Allah në shumë që të njëjtë e kosh bëhatë sebebë këtë gjami dhe të në bashkëm. Për hajrë në shumë dhe të bëhatë sebebë në shumë Allah që zemë ato në këtë e ka marë. Që zemë ato në të orientu në nga dhimi islam. Dhe të njëjtë e kosh, në shumë Allah në të ndëm dhe të asurin bukurit i islamit. Me nësi me manifestime të dërshme. Për këtë asyje, unë e prapë e falenderoj këta vizirë dhe huzën e ndrur, dhe pa hukë poja e të fjallin, insha Allah, është e krasën me këta dhe me që të ju është e një tu. Amin, amin. Salam alaikum. E falenderojmë, Mulla Remzin, edhe një herë, që është bërë sebebë që nësot jemi bashku këtu, se thotë pejgamberi alihisat, vësëral, me lem jeshkurin nëse, lem jeshkurin la, aj që nuk i falenderon njerëzit, ka harru me falenderu edhe Allahun, Rabbul Alemin. Prandaj, Mulla Remzija që disa arë përbohet sebebë që na përbashkohëm këtu në këtë gjami. Që u thëmë drejten, shpesh herët dilemen kryesore, e kom se në rrasë se kërkohet një përgjësi prej me edhe në këtë rrasë përgjësia e këshilës, cilat duhet jetë këshila jenë e cilat do tjetë me dobishmja, sepse fjallë Allahut të porosia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gjithmonë është e dobishme dhe është e vlefshme. Mirë po, disa momente i dojnë disa porosit cilat vlerën e kanë matë mojë, dobinë e kanë matë mojë në momentin kur flasim për to. Krejtë kjo që ka do t'ju thëmë sante, nuk është kur gjo tjetër përvesë ato që i keni ndëgju prej hoxalarëve para meje, i keni ndëgju ndoshtë atë disa prej ushe dhe prej meje, mirë po t'u njës pejt parimit të cilin në mësën Allahu Rabbul Alemin Kur'an, ku thotë fe dhekir fe inë dhikra ten fe unë mu'minin, përkujtoju se përkujtimi ju bënë dobi besimtarë, ku thotë për fjale përkujtim, duhet me unis prej një parimi interesant, aj që nuk din imsohet, aj që e din një sen i përkujtohet, mja qitë nërmen, se harron, ati që nuk din e mësojnë, ky që e din një sen dhe ka harruja përkujtojnë. Prandaj Allahumma dhe shumë dhe gjelal, po thotë fe dhekir, fe inë në dhikratën fa unë mu'minin, përkujtoju, se përkujtimi ju bënë dobi besimtarëve. Ta që e kam pranu Allahun, e kam pranu Resulullah sallallahu alaihi wasallam, jonë besatu, kanë dhonë besë që do t'i bindin fjales Allah të porosis Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Atyre du t'mjohë përkujtu se po harroni ka një herë, se sfar besë keni dhonë dhe sfar obligimi keni marë. Allahu Rabbul Alemin, Kur'ani Kerim, në surët Hashar, فصد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون أيها بسمتار فريقيني الله أيها بسمتار اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد دي بروسي أبارا ثيريا أيها بسمتار është thirje e përkujtimit. Ju që i keni dhonë besën, sa ta që shonë besatu, nuk jënë obligu për kur gjo. Ajë që s'ka dhonë kur farë ikrari, s'ki shka me i lypë atina. Gjithmonë përgjësi lypë për ati që ka dhonë fjallin edhe ka dhonë besën. Edhe këtu beshimtarët, prandaj me plot të drejt, me plot të drejt, Ibn Omeri thotë, kur e nimi fjallin, ja ju helledhina aminu, o ju besimtarë, këtë thirin, thot përqëndrënu se këtu vjen një thirje e madhe, e cila ose na urdhënon për një urdhënje si nuk du të me hjek dorë prej saj,
ose për një ndalesë që duhet t'i jekim dorë më njëherë prej saj, për një haram prapë. E tash më njëherë mas saj thire, po procedohen dy porosi. E para frigoj unë i Allahut. Friga Allahut qysh duhet jetë? Friga Allahut nuk është sikur se friga prej anmikut, prej egërsine. Pse po them ashtu? Sepse ajo është frigë e çastit. U hjek lufta, u shliru. Ska frigë më për anmikut. Dalim në fush prej malit, ska egërsina pështum. Kaloj friga, është e çastit. Dësha friga ndaj Allahut është frigë me shpresës edhe frigës. Jo është frigë bukfale, veç tut. Por mes shpresës edhe frigës. Frigës prej ndëshkimit të Allahut në rast që nuk i kryjmë detyra, edhe shpresës shpërblimin Allahut në qovë se i kemi kry, po s'kemi mujt me mëri, se Allahut ka me nej plotësu dëshiren, se përshkak pa mundësisë. Që kjo është friga që kërkohet? Jo friga bukfale e qasit e cilja kalon edhe harot. Friga Allah duhet tjetë e til gjithmon edhe kur dhe tjetë. Prandaj besimi është kujdestari ma i miri, është edukata e njeriut për me njoftë Allahon ku dhe që është, me ju frigu Allahot ku dhe që është. Me ju frigu Allahot ku dhe që është, pse? Në momentin kur gjonët të cilat i run i Zoti nuk guxon me i prek, edhe kur s'është i Zoti nuk bën me i prek. Do thotë që kjo është friga prej Allahut, do thotë që duhet përcjell gjithmonë edukata e lartë njerëzore, që mos me qenë frikë e qasit edhe momentit, po me qenë frikë e vazhdueshme në kuptimin pozitiv, shpresës shpërblimin Allahut, po gjithmonë në rrasë se njerëzit s'kanë me mujtë me më dëshku, ose me më gjobit, ose me më sankcionu, nuk kemi me pështu për i sankcionimit të Allahot, nëse kemi pështu edhe kemi bona i dërdhin këtë dynje. O lë të ndhën nefësu ma katë dhe në të livat. Që kjo është ajo poenta ku do të nalim pak ma gjatë. Edhe letë që qënë gjithë se cili prej jush si shka ka pregadit për të nesën mën. Frigoju një Allahot prapë, porosia tretë, mes dy porosia, po vjen e nesër mja. Friga për të nesër mën. Edhe tjentëra, inë Allah khabirun bima ta me lu. Sëpse Allahu është i gjithë lajmërum, i gjithë informum, të gjitha informata, i din për ato shka boni ju. Qysh i din? Ka arna jetë Kur'ani Kerimit, thotë Allahu Rabbul Alemin, kur do të dalin njerëz për Allahu të ata që kanë arrit me imshef dëbamat e tyne në dynja prej njerëzë, ju jepet qitapi në dorën e majtë, qitapi veprave të liga, sigjili veprave të liga, libri veprave të liga, edhe ankesa aty në cilë është, ma li hadhe lë kitabi, la ju gadiru sagiraten, wa la kebiraten, illa ahsaha. Qëka është puna këti farë qitapit? Së paskalon as të vogël, as të modhe, vesh në e paskan numrune, e paskan shenu, po në lypin përgjësi. Khabirun bimat, frigoju Allahut, për të nesër men, frigoju se Allahu Gjellëshoni ka lajmet e gjitha atyre qka keni vepru ju, edhe do të shihni, edhe do të dëshproheni me të këshijat, po do të gëzoheni, do të krenoheni me veprat e mira. Cila është e nesër mja? E nesër mja, në kuptimin e përgjithshme, është e nesër mja mas përfundimit kësaj bote. Nesër mja në kuptimin e ngusht, edhe të shpejt është vdekja për gjithë se cilin për nesh, ose e qeli i gjithë se cilin për nesh, ose momenti mëj afer i gjithë se cilin për nesh, që është vdekja. Sa është afer vdekja? Sa është afer kiameti, ajo e nesme për cilin për flasin, në? Ka arni njeri të Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, edhe ka pyt, edhe ka thonë, ja Muhammed, alim një saa, mësa ma kur është taj momenti i shkatrimit kësaj bote, për qëfar është si? Për arsye se më u pregadit, më u bogatin, ja po pak ju zmetin, me boj hile për momentet e fundit. Shka i ka thonë për i gamesa, sa me ka morë lapsin, më thonë, prit ka dalë, e logarishë sa e komble, sa më ka bo dogona, sa tatimi, edhe sa kom e sa përmeshit. Ja, ka thonë, oj hak, elane, o mastatër të leha. Kuku për ty, mjerë për ty, që tash është, e ti se bogati për ta. Pse që tash?
sepse vdekja është ajo që na përcjell dhe nuk dihet cili është momenti i saj. Edhe qysh do të vdesim, do të dalim para Allahut Rabbul Alamin. Sepse thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, përfundimi jon ose takimi jon me Allahun do të jem sikurse e kemi përfunduar në dynjen këtu. Kur vdes i biri Ademit alaihi salam i mbyllen sigjilet përveç ato që na ka mësuar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, që mbesin të hapun apo dhato mbesin me ato që ka kemi punu në vetë. Jo me rezultat tjetër, por me ato që ka kemi punu në vetë. Prandaj, duhet kemi kujtes sepse mja përkujtu njoni tjetërit. Ta kemi frikën e Allahut, sepse dynjaja në tërsi nuk zgjat gjithmonë. As ymrin në tërsi nuk zgjat gjithmonë për asionin për nesh. Të gjitha njën përkashme, kalimtare. Po as pasunia nuk zgjat gjithmonë, as varfnia nuk zgjat gjithmonë, as gëzimi nuk zgjat gjithmonë, as hidhrimi nuk zgjat gjithmonë. Të gjitha janë me kufi, të gjitha janë të kufizuar në këtë botë. Prandaj në atë kufi dhe në atë kufizim, në atë shpejtësi, i lumi ai i cili e shfrytëzon maksimalisht, e shfrytëzon maksimalisht që kur vjen ai momenti i të ardhmes ose i të nesërmes, qoftë sot, qoftë pas një ore, qoftë pas dy ditëve, qoftë pas 10 vjetëve, qoftë pas 20 vjetëve, menaxher që kur dalim prej kësaj bote të takojmë Allahun, ta takojmë ashtu që shkemi dëshirë na me taku të gëzum e jo të hidhum edhe me koka të ullu në valia dhe billa. Sahabet e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam edhe ata që kanë pasur rrugën e tina kanë qenë shumë të kujdesen. Ata kanë qenë të kujdesen jo vetëm i kryo obligimet që njifen nësë një mjërë që ato, po kanë qenë të kujdesen për një pun tjetër, të e pas një frikë të madhe. La tubtilu sadaqatikum ya ayyuhal ladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Mos i shkatroni veprat e juaja të mira me lavdat edhe me nënshmim, me përshmim atij që ja ki bë veprën e mirë. Tu lavdu se unë e bona çito se bona ato. Çfarë kanë bërë ata? I kanë bërë disa vepra të mira të cilat nuk i ka ditë kërkush përveç ty në Allahut Rabbul Alamin. Çka prej frikës se mos përja u shkatron lavdata vetvetes, veprat e mira. Ebu Bekri, për cilin Resulullah sallallahu alaihi wasallam thot, e ka thonë, ju para disa ditëve keni pa në për gazeta, në për televizione, në për takime, ndodhia e Isras dhe Mirajit. Kur ka ndodhë kjo ndodhi, janë ardhë mushrik të Mekës të Resulullah të Ebu Bekri dhe janë anku për haberet që i ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam. E i ka thonë, apo një që ka po thot a i shoqë qytë? Apo një që ka po thot, kom fluturua, jëmë kona ne e këne. Ka thonë, aje ka vej, ka vej, vesh një pytje, ka përgjash një përgjigje, ka thonë, e ka thonë Ebu Bekri? Ka thonë, po. In kaleha Muhammedun fe inne ha sidhq. Nëse ka thonë Muhammedi arihisat vë zëram, ajo është e vërtet, s'ka dyshime në ato. Për që ata për to ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, nëse kish pas mundësi më uqit imani i ti, edhe imani këjtë i metit në peshoj, imani i ti kish me rëndu këjtë i metit. Se e ka rëndu këjtë i metit, sepse në momentin kur e ka trazua dhe muslimonin, haberi i Isras dhe Mirajit, Ebu Bekri e ka pranu dhe edhe pa kuver dyshimi, po ka thonë vesh për du me dit, e ka thonë Muhammedi alaihi wasallam. Që kjo ka qenë kërkesa e ti. Salavatullahi wa salamu alaihi. Dhe ne vlazët në rrugë, Ebu Bekri, prej veprave të shumë të atmira që kanë ditë i meti, një ditë prej ditëve, Omeri radiallahu ta'ala anhu, ju ka bo marak me ditë ku po shkon mas namazit sabajt, po shduket para se me dalë me i kry punt e mirit, e khalifes muslimanve, o shduk për një kohë, s'po din kërkush kush është, Omeri radiallahu ta'ala anhu e karuj edhe po i shkon për mas, ka dalë prej Medinës edhe po shkon për hinë fedhë në shkëti. Ky po i shkon në distancë, peshiqon se ku po shkon. Pas disa distancë, një distancë që i kanë ecë, o nalë dhe hini një tendë, një shatorë, një vjetër, shumë i vjetër, i lodhën. Najti një kohë edhe dulë. Ky porim për këqyës, po din që ka u po mrena. E tash për interesën që ka ka mrena në të fërshatori, së fërshatori ka aty. Kur hinë, befasot, një gru plak e shtrime pa levizme.
Tash hala ma shumë kurresja. Çka lypja i këtu? Me kon e re, mundet me shku me enja që është druja e tina e mshefto se beman mshefto se gjajshe. Mirë po plak e metune e paralizume. Tha çka lypë thot ai njeri këtu ajs. Te din as gruja kush është, e ky e din kush është. Thot ai njeri thot çdo ditë vjen këtu, çka bën? Thot je kni subejtena. Ne fshin shpinë, ne pason shpinë. Jah bëzo ajinëna, ne bën bukën. Brumin në nxen pronje, noti vjen e shtrinë dhe bën bukën kashmi e pjek. O jah li buda ajinëna. Edhe thot, edhe në i mjel, ato denet o nga dhe qumshtin, apër. Ja bjen bukën, ja bjen qumshtin, ja fshin shpinë, edhe shkon kusht. Khalifja i muslimanve. Mreti, krytari, prinsi muslimanve. Një pun që s'ja ka ditë kërkut, veç, Omeri radi Allahu ta'ala, i cili ka kalzu mas vdekjes ti, për këta. Edhe ka thonë një fjallë, e cila është fjallë shumë e madhe, ka thonë, lekat e tabët e l'khulefa e min badike ja Aba Bekër. Hu kur i ki lodhë, edhe s'ka më mujtë kush me të mërinë këtë dëreze, kush ka më ardhë khalife mas dhe ja Aba Bekër. Shishonim shfar vepre, për më s'pja ditë kërkush për i frike se më s'ka me shkatru. Pastaj, Ali ibn Husejn, kur ka vdek e kanë marrë ta gasalt me laja, kanë pa shpinën, ta djemë të ri nuk e din. Dhe sa i drizë dhe këta e plesh e din, Samarin, kur jem kon i vogël të stacionit trenit në bej, jem kon burët Samarin të barun, si kur kalit që janë gjithë me riba me bajt fast pëj trenit. Edhe normal që ja vret krahin, ja vran shtaz, kalit, Samari ja vraj ke shpinën jo insanit. Ja kanë pa shpinën pram pëj Samarit, krat. Ka zonë mërek, kë pasunik që ka bu kë, se kem ditë që punon hamal. Thot mas një jave që ka bu vaki. Jënë shpash në rrugët e Medinës, 100 veja me jetima. Edhe kanë morë vesh që aj ka punu natën hamal edhe krejt ato paret krahit i ka majt 100 familje. Me ta. Si a ka ditë kërkush dhe mas dhegjes, e kanë morë vesh. Tjetëri, për sahabeve, ka dojnë dyqan me punu, në punë vetë, e ka morë bukën për ditë për i shmije. Po ma të bukën e vetë që ka bonë, një ditë ka hanga, një ditë ka gjinu. Se ka ditë kërkush, kura dek, ditë, o konë dita kuraj në gjinon, sa alë kërkush. Të nese me të vdek e stinë, o konë dita kuraj e jetë sadak, bukën, a i kanë gjinu të njetën, po në shpi një ditë ka morë bukë, një ditë s'ka morë, se në gjinushëm, a ditë që s'ka morë, që konë gjinushëm, s'ka morë, a ditë që nuk kanë, që kanë gjinu prapë, bukën e ka morë, prej shpi e gjoja se po në gjinoj, e ja u ka dhonë fukarave. Jënë orë fukarate, po presin të dera, ka thonë, që ka e një këtu, pe presin bukën, ka thonë, mëse pritni, se nuk vjenë se ka vdekë. Shishori që ka bërë, tonë ymrin e vetë, ka morë bukë, gjdo ditë për ishmijin, edhe ka dhënë fukarave, edhe se ka ditë kërkush që aje bërë një vepër tilë, deri sa ka vdekë. Prandaj, e nesërmja është afërë. Nëse është e largët data e vdekjes, nëse është e largët data e kiametit, bës harroni se e gjeli është ngatë, gjithë se cilin prej nesh, edhe ka nevoj me u pregaditë, në u pregadit mirë edhe seriosisht, sepse ajo vjen, e kur vjen ajo moment, nuk ka këtin tjetër për ave. Lusim Allah me Rabbul Alemin, që në bëj për atyre cilët jemi të kudeshëm për këto momente që i kalojmë këtë jetë. Nështë a isha Allah se konë zhatë shumë, me qenë se ka qene para poa me aviz me edis me një mua dhe një Muhammed Mavra, mirë pa i ka kërku leje, kështu që Hafiz Medija me Hafiz Hakimin në të kombinohen që është dojnë, me në pushu pak, me në dështa pej aty në emocioneve të fjallëve që që i përmerën e dritash, sepse pej ga meja e sa të samë, se herë që i ka pas sahabët që i ka kap te për seriositeti, i asaj që shka po flitet, i ka thonë Hasan ibn Thabitit, e rihna bëshe e rekja Hasan. Hasan ibn Thabit jo konë poet, edhe o quaj, edhe i ka livdu, e i ka livdu sahabët, e ka livdu dynjan, e i ka gëzu zemrat, e ju këthuja pet punëve dynjes edhe punëve aktivitetet tyre. Kënda e edhe une pëllullu si uve që me na relaksu pak, me na i fjallë të mirë, me na i kurant të mirë, ose me na i ilahi. O Muhammed, o i dërguar,
Në këtë fe në ke udhëzuar Me ty feja është plëtsuar Pejgamber je më I daluar O Muhammed o I dërguar Në këtë fe në ke udhëzuar Me ty feja Plotsuar, pejgamber je më I daluar Ja Habibi, ja Muhammed Ja Nabi, salam alaika Ja Rasul, salam alaika Ja Habib, salam alaika صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك في قرآن Islamin në spjegove Shumë mundime për jetove Por islamit s'ju largove Ti Kur'anin në mësove Dhe islamin në spjegove Shumë mundime për jetove Por islamit s'ju largove Ja Habibi, ja Muhammed Ja Nabi, salam alaika Ja Rasul, salam alaika Ya Habib, salam alayka Salawatullah alayka Ya Nabi, salam alayka Ya Rasul, salam alayka Ya Habib, salam alayka
Ka zbukur përveç fjalëve
Po edhe dhona Allahet që zonin i bukur edhe po e zbukuron edhe ma tepër ato që ka me endje ngujnë gjitha. Ani pse unë e peni vetën të privilegjumë edhe pse pak këta ma kanë bo një hilet vogël këta djemët. Edhe po thojnë edhe një 2-3 dakika, 5 minuta edhe një porosit jetën. E moj? Me qenë se kua akshamit po në afroat, unë nuk do të mundohë në mëzgjatë, po me gjithë ato edhe një porosit do t'ja othem. Njeri unë këtë botë, problemin, ndoshta pri probleme kryesore, ai që punon veprat mira, i kemi njerëzit, i kemi në kategori. Një kategori cilët jënë pajtu me nëj veprat mirë her pas here me bo dhe mos me bo for dertë që shekalojnë jetën. Një pjesë e tyne e kanë gojle Allahun Rabbul Alamin dhe me bo veprat mira. Ata jënë pjesë e dërgjeshme e besimtarve. Dërsa jë ajke e besimtarve jënë ata cilët bojnë veprat mira dhe mundohen me i rujtë, si kurse që përmena ma herë. Me i rujtë veprat e mira, mos me i shkatru. Mirë po, këtu gjithmonë ndeshemi është një luftë, një front i hapun me shejtanin alehilane. Shejtani nuk him gjithmonë ka dera e kese me t'i shkatru punë të mira dhe me t'i shkatru njetët e mira, mendimet e mira, në asin mirë. Kër nuk arrin aty, aje zedh një metod tjetër pak ma perfide, ma mashtruse, ma precize si me mashtru njerin, cila është ajo, me hi ka dera e mirë. Tu t'i lafduhet, tu t'i re kratë që thotë populli, për me shkatru. Edhe shpesh hera e për me relaksu mua beti për asë me kalu të ajo kërësore të ajeti kuran që do të nëllën, që është do këta i farmesele? Në terminologjin e shëriatit, ajo thirët shirë ku i vogël ose i mëshef. Që është ajë? Me një malsia edhe dyftyrsia. Dyftyrsia është ma fiklaku që do të populli, me bo vëshme të pa njerëzit, një pjesë e njerëzë nuk e bojnë, jënë të bindu në që punën e bojnë për Allahën, po kanë që e falëmi po njerëzit. Njoni i shku në gjami, si në asot, kishë morë abdesë e sene, po falët, mi të gjami. Hini, me njetë mirë, po i padishën, edhe po menon me zonë. A dini që shosh me menon me zonë? Ato që ka kinë zanë dhe me folë, edhe po menon me zonë, po dhe t'i lëmë me kysh, sa mirë po falëka. Ato e kapi me një malsia dhe rjaja edhe ma shtrej shejtani tha dhe nxilushëm jam namaz. Namaz i prishë nxilushëm me vojnë. Në thënë që kjo është qështja shejtanit nuk e le mu falë ataj, po din mu falë kjo shkreti, po lakmën, sa mirë po falë ataj, pe din namazin, po pomenon me zonë. E këtë është për mu livdu se unë e leci po falë, na di mu falë mirë, po jam edhe nxilushëm, e prishë i krenë dhe namazin. E të më thonë që kjo është që është e shejtoni shpeshkare, e zgjerë njërën ma precize, ma përfide për me t'i shkatru veprat e mira. Pra ne thotë Allahu Rabbul Alamin, ke me thëli shejtani idhkale li insani këfur, felemma këfara kale inni bërigun min ke inni e khafu Allahu Rabbul Alamin. Fe kane akibet e huma khalideni, finnar khalideni fija. Thotë, po ju përkujtoj, thëtë Allahu Rabbul Alamin, shembullin e shejtanit i cili i tha insanit, dhe njeriu. Bën qyfer, bën mu të tabim u, se unë të pështoj. Kur bën i qyfer, insanit dulli dhe pepërqeshta, të ko ke helat, që ko ke majket se onet. Pse? Unë i tutë në zotit. Shejtanit nuk i tutë zotit, që mi i tutë zotit, se kishë pranu malkimin Allahit, kishë lupë lehe me përve prat liga. Mirë për me përqeshe dhe me nëshmu insanin, në momentet madhë shtira i thëtë ti koke helasë, ti koke majketë sone, unë i tutë në Zotit, edhe pse, edhe shejtani, edhe ajë që ka botë tabi i shejtanit, të dytë jënë zjarë gjëhnemit, o ljadë bljadë, për gjithmonë shumë. Bile, bile, shejtani për me më rrijet atë kapacitetin e plot, del edhe i përqesh ata, edhe i thëtë felat të lumë një, valumu anë fusekum. Mos më qërtoni mu, po qërtoni vetë vetën e juj. Pse? Ma kemi li alejkum bi sultan.
illa dautukum fastajabtum li. Unë s'kom pas mundësi. A ka dalë në njëni për ne shejtoni mi janë zonë derën, derë gjamise me nëllë me ka përdore me këtim rapa? Ja, vest ka bo vëzvese. Qysht ka bo vëzvese? Shekullin 21, që shfar djali e bukurash, që shfar vajze, ti tash du të me konë zonë të mëramit matur shdi kuna tjenë, në farë kafehonje, në farë disko, s'ka lypte në gjamin i thimë kom të gujtë tash. Plakute, ati e, këti e, shekullin 21, qërë po shkoj njerëzit në mars. Qitojen ato pengesat e shejtanit. Asnjoni prej nesh nuk e nalë. Edhe shejtani e ka armën më të fortën që do. Ditën e kiametit del edhe i përqeshin sanë, edhe ju thotë, mos lypni prej meje, kur farë logarije, kur farë dobije, sepse u shkom pas, kur farë fuqije, as kur farë kudreti me ju, vesh ju kom thonë, hajtë një mas meje, ju keni nga mas meje. Që kaqë, unë vesh ju kom thonë, ju vetë një armë mas meje, s'kom pas mundësi me ju nalë. Është transmetu në tefsiret komenti edhe arsyja zbritës tia jetit Kur'anit. Në kohën e Daudit alayhi salatu wasalam ka qenë kohë trazinave dhe ju e dini shumica për ju se keni lexu Kur'anin edhe dini tregimin e Daudit edhe Gjalutit edhe i dini ato Talutit, i dini ato tregime, nuk po duhet hin ato, po ka qenë luftë trazin, kohë trazinave, edhe lufta, po në atë kohë pas ka qenë e obligush me krejt moshkujt me dalë luftë. Me ligjet e tyre, ka qenë të gjithë moshkujt me dalë luftë. Moshkujt rritën që janë të frontit me dalë luftë pa dalim. Në një vend, një familje e ndërshme, në rrugë të Allahut, tre vllazën me një motër moshritur. Vlazit përdojnë me dalë luftë dhe po diskutojnë se ku me estrehu motrën, a lehet motra moshriturën vetën. Edhe binë përfundimin me shku dhe me i bori gje njeriut më të devoqëm që e njohin njerëzija në atë kohë. Pas ka qenë një spodi, murgë, mos me i thonë prift, po murgë, murgjit e dini shka janë? Murgjit janë ata që e betohen që s'kan më morë me dynja hisë, vesh për ahiret. Zekur, nishtë ka të krishtenë dhe të ortodoks, dhe muslimën s'ka. Nuk ka mërgjni shuqër zotit, e ata që e shpikun këto, kanë punë me Allahum, Rabbul Alemin. Edhe shkojnë edhe përbojnë në rizheti, dhe i thojnë, qëre, amon, bona e qarën dhe qyshë, mësone s'ka me bo. Aj i devaqën të ditë përgjësitë, edhe manetin e morë me majtë, motrën e hujë, edhe aji pa martumë, murgë. Je këdorë edhe mjë kategorike i përzenë, ta i refuzonë. Ku shkojnë e ta në shpi, këporin vetën vjetë shejtoni dhe bënë vëzvesër. Ti tha ke je këdorë prej kremë të njeje, për me fitu kresinë Allahot, e kur po të vjenë koha me bënë, se rap po je këdorë. E bënë vëzvesër prej cilës deri hini. Të ja rekratë për ishnirit, të e mësu dhe me ke mirë. Pa i menu pasoje, që do të thotë harami, ndalesa, nuk ka onë të mirë. Ndalesa ka onë të keqë gjithmonë. Nuk ka onë të mirë. Në momenti kur ti në shënë pe, në haram të mëndu se e ka një faqë se në një onë të mirë, atërë gjënë që kjo shka e ka gjithë këto. Shka përndohë, njësi këti me ju zbutë zemra për sprieri, jo për keqë. A i shkreti për mirë, se e boni vezve, se shqitoni, se je ka refuzon hajrin të mirën. Edhe në ta tese me tha, që tha përbojmë një marvesh, e tha me maru, tha marrejmë një shtiqa t'i lërë, ku une muj me pa, me vrojtu, mos po vjen dikush, edhe ja që ju shqimin, zdo t'i t'ja latë të dera. U murën vesh. Mas një kohë shqitoni, po i thotë këtina, ti pjaqon buken, po ka e hane e buken. Kjo afrua për këshyrë, afer. Mas do ditë e dhe, po jo mërzitet vetëm. U afrua përin po fletë me to. Ja, ne, dhe risa. U boje që zhëtë mu bo. Pre saj, lindi një vajzë e vogël. Ta shë ka pi friga e dhe shejtoni pi thotë, po kur dhine të shojnë vetë dytën ato që ka bënd ti. E mu remyti fminë dhe më shethi një shpelë. Mas një kohë, erë shejtoni po thotë, po
ata vinë dhe kanë me martu motrën, e marrin vesh se puna në rregull. Ku e bën vendin ti? E morën myti edhe ato. E që edhe ato në shefi atje. Kur u kthyen ata prej lufte pas disa viteve, erdhen duke për para rahmeti Allah, tha dek, ata dhe të pas parasysh se çfarë njeri ka qenë ky. Edhe çfarë besimtari, besun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na jemi të Allahut dhe ta i kthehemi. U kthyen shpi. Çka boni shejtani? Shkojnë edhe pengacmon njonin prej tyne, edhe pe bën vezvese. I thot, që shkojsh dorju ka shkollaj, s'keni vetë ka, du të me vetë, mor informot, as që që dorë për i motrës ka shkollaj. Dytë jenë, po thonë, a udhëm i lahim në shejtani e vazhjim, besimi i mirë, i fort, po thonë, kjo është vezvese shejtanit, dhe s'pegrahin manina. Njoni prej tyne ra pre shejtanit edhe shkoj edhe po gjurmon atje me i lypa to gjurë. I gjerë, u këthin, i kalzej vlaze, u bojë madha ja dhe mërën e qitin përdojnë me gozhdu e gozhdu me kryshu atë në krysh, atë murgun. Në ato momentet kër peqojnë të veni, kërdojnë me kryshu a i shejtani, thot, a diska, thot, apo bohësht ti me mu, pranëm mu për Zot, edhe unë të pështaj. Këj tha mërë, vesh pështam se je Zot, i jenë dhe babaj Zot, i tulli adhu billa. Vesh pështam, pe i vdekes edhe pe i kryshin. Kër e tha këtë fjallë, atërë shejtani jo drejtu, tha, inni e khafu Allahe, rabbel alamin. Tha, unë i frigohën Allah, tha, ti s'ko ke kërkun, tha, dhe maj këtë se une. Tha, qka? Unë i frigohën Allah, të ti s'po dira si s'ku kush është Allah i mo. Po i këtë që i mrapë s'ko ke. Mëriu, ka dera njën me pru njeriu, ku? Aty ku s'duhet me mëhu Allahun, me u koritë dhe më dali koritën për kësaj dynjoje, rezultati ku zhojë, që tha i frigohën Allah, ta i smurë ku zhojë ma shumë, se da i gjehna me të bashkë. Mirë për shka, më rritin me vazhdu shejtani. Përëndej, lufta e jonë sot është me i rujt veprat e mira. Mësë pari me bo veprat mira, mësë u pajtu me hajtë se balë është me aftushim me në gjinujnë a ditë në Ramazan, e mu falë me shënë bajrame. Nëjherë në gjumo, një gjumo, po atri, ja, mësë mu mjaftu është me këta. Po me kry veprat e mira, me kry punët, regullat, obligimet që i kemë dhe Allahot, po dhe me i rujt. Edhe me pas kujdes se shejtani në rrasë se nuk mundet me të ndalu me ato që thasht para të të bo vezvese, mos me të leon me arë në gjami, a i ka me mundu me të shkatru namazin me vezvese, agjirimin, veprat e mira. Nëse jo me vezvese, me thonë jo me dhe në gjinushëm, ka ndoshta me të bo vezvese tjetër kun, sikur se që ka rrit me mashtru edhe ato, du thot me shkatru veprat e mira, masi që i ka formësu dhe i ka kulminalizu me të mirën e bereshen. Na sot vlazën të numën e përdume përfundu, nuk du me zëgjatë, pasaj dhe t'javlo edhe një herë radhen Hafiz Hakimit, se dhe akshamin, pasaj dhe t'vjen kohë akshamin. Porosia, besoj e kretë kësaj, që ka e përmendën sa dështë, e para me ju frigu Allahu të Rabbul Alamin edhe me kontribu dhe me punu, me kompetencë ato shka e kemi marë obligim për Allahu të Rabbul Alamin. Jo më shumë, ato shka e kemi marë me obligim dhe me kompetencë. Me i rujtë dhe me i kultivu veprat e mira. Edhe me pas kujdes se problemi maj madhësot në botën islame është problemi i imbiversimit vetë vetës edhe një kosisht edhe si po thonë gjykimi ose vlerësimi i tjetrit pa të drejtë. Sot nuk duhet me leju që shejtani me na hilat derë. Ibadetet janë të ukhifije, kanë të ukhif. Ibadetet janë pun të kufizume, kanë kufi. Pse është namazja këshomi të tri rëqate? Me i falë 4, du të me bose visejnështë. Me i falë 2, du të me efshtu prapë një mi bose visejnështë, sepse namazja këshomi të është tri rëqate. Vendaj shejtani shpesh herë, në këtë kohë, disa prej nesh, disa prej muslimanve, disa prej trive, pa i mëson me i falë akshamin 4 rëqate dhe pas selisejzdi. Se dhja punë kuptoni që ka e këtës me thonë. Dhe më thonë me bom ma te për sësa që kërkohet prej teje, të mëndu se je maj meqëm edhe maj thirën dhe maj ditëm. Përëndaj, obligim i jonë si musliman,
është me kry detyra që kemi marë para Allahut edhe para njerëzve, aqë që kemi marë obligim. Jo ma tepen e me pretendu se jemi ma të mirë. Pa ato që kemi marë obligim, me jadhon hakun, sepse Resulullah sallallahu alaihi wasallam na porositë dhe thot inna Allaha yuhibbu idha amala amri'un amalan ay yutqinahu. Allahu Rabbul Alamin i don ata njerëz që kur e bojnë një punë e bojnë më së miri që din. Për me bëni punë më së miri, cilën do të më zgjidh? Më zgjidh më së lehtën, sepse na ka prap na ka porositë Resulullah sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Aisha radhiyallahu ta'ala anha, e cila thot ma khujira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bejna shejejni illa u akhtara e i serahuma, thot se ka sërdal Rasulullah para një zjedhjen para, ose para dy senet që ka pas mësi me zjedh, përvec se e ka zjedh ma të lehte për i sal për farë rësime, për më mujtë me bo masinje. Përndaj nuk është zjedhja jon me rana e me vështira ajo me dobishmin, po është ajo cila kryhet edhe kompletohet, se me qëto ki medal për Allahot. Ma e vlefshme është ajo e vogën e komplete, se sa e madhja e nisën e pa kompletume. E lusim Allahum Rabbul Alamin, që ne edhe ju në bashkoj gjenneti Firdevs, sikur se që jemi të busante, para fjales Allahot dhe porosis Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن ويعذب من يشاء
شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم. يا ويدخلكم جنات
Hafiz Medin gjithashtu,
mullarën gjinë që mos e të pratëra ka të buklu, të beshën të ju gjithë dhe që këtë gjithë kohë ju përgjithë thires të mullarën gjinë që të thire sonë, e lusëm Allah për bralemin që të pranaj këtë ibadet, të pranaj këtë aktivitet, e isha Allah utare edhe njerë në bashkën gjenetit e lëbës, assalamu alaikum, rahmatullahi,